Rreshjet e dendura të shiut dhe dëborës kanë shkaktuar probleme edhe në Kosovë, kryesisht në komunat perëndimore të vendit. Malisheva, Suhareka, Rahoveci dhe Drenasi janë rajonet më të prekura nga përmbytjet, pasi lumenjt që përshkojnë këto zona kanë dalë nga shtrati. Disa banesa dhe një pjesë e konsiderueshme e kulturave bujqësore janë dëmtuar, ndërsa Instituti Hidrometeorologjik rekomandon të ruhet gjendje e gatishmërisë. Rreshjet do të vazhdojnë edhe sot, mbas dite, do të fillojnë rreshje bore, kështu që nesër, me datë 10 janar, do të fillojnë edhe rreshje shiut, përzira me rreshje bore, dhe kjo situatë mundet të përketsoj përsëri edhe gjendje në lumenjtë të Kosovës, kështu që duhet të jemi në gjendje gatishmërie, sepse mendoj që nuk është e kalu krejtësisht situata që ishte dje në disa zonat të Kosovës. Ndërkohë, në Rahovec ka patur probleme edhe në infrastrukturë. Disa rrugë janë bërë të pakalueshme nga niveli i lartë i ujit dhe disa mjete janë përmbytur. Kemi pas kontakte me nga shumë qytetarë që na kanë komunikuar që uji ka dëmtuar edhe ekonomitë e tyre familjare, qoftë biznesi, qoftë edhe shtëpitë e tyre. Por komuna jonë, kryetari sot në domthon pas dite kanë dhënë një vendim duke i formuar dy komisione që të bëjë verifikimin e dëmeve edhe të anëvisërisë, por edhe dëmtimin e tokave, domethënë bujqësore. Disa biznese po ashtu kanë patur probleme nga përmbytjet. Këtu kemi pas 8400 krepula, nga ora 8 mbrëmjes, domethënë dje, mbrëmë kanë filluar rreshjet e shiut, dhe nga vëshimet e mëlloja e kanë bërë përmbyqjen e firmes, ku jemi detyruar gjatë natës të punojmë me punëtorë dhe pashatorë për të larguar pulat nga firma. Mbrëmjen e së premtes, 9 familje me rreth 70 anëtar janë evakuuar nga lagja Shote Galica në Brekos të Gjakovës, pasi shtëpitë e tyre janë konsideruar si të rrezikuara nga përmbytjet. Ata janë vendosur përkohësisht në ambientet e aeroportit të Gjakovës.